de všichni pan Baňo? Díky. Do vish pak në banjo, ose më mirë, hajde marrim pak në gojë të tjerët privatisht. Come on, kjo është skem që ka lindur bashkë me njerëzimin. I bëma parfumin e kësha dhjer farë. Po, me mështë ja fut këtë të shaka, ishte se kërë do të bëja vërtet parfum një të realë. Po, s'ka lidhje, po... Më falë, të lutem krahasoj parfumin që ishte tamam një gjë për të qeshur, një gjë veçantë me ato syzet. Okej, ti nuk i vë syzet, mos më mërzitesh për syzet? Nuk ishte te syzet, për zotin se kisha fare te syzet, i kisha më shumë te shpreha. Unë jam shumë ngjyrshe dhe ngjyrat tanë në lodhin. Atë vit e rizë kishtë se gjitha, po t'i shikojë gjitha dhuratat, të gjitha kishtë në duar vit në ri, dashori, femra, parfumi. Ana, një gjithë me rejtje. Në base e ka patur këshu që do thonë më lodhin gjyra, një dhe mos e lodhë ti. Edhe prandaj do t'ket hequr edhe nga close friends, me ide që në base së duron do t'Instagram. Se së duron do t'mua që edhe njëherë në 5 vjetë me ty, që edhe ditë për ditë. Që në qafu sënë Instagram? Për nuk është që shetë qafu ti në Instagram, hedhë për shumë se mua, nuk hedhim njësaj. Realisht vjollën e pas ka zënë me raku me Instagramin tim, po filloj të amash të rëzishtë të shqetsim. Të i këtë që ka shumë vëtatë këtu. Një që e ka e dhe ty. Pas kësa i vura vullën, unë për që... Hajë, në darja. Viola, këtë nuk zjo dhe lidera. Ti mund të të mbosh si bletë, po një amiza cece. Të bëjtë fleshë më rëndimet e mija. Po, Alberta, është ka që shumë të dashuruar, sa që pranon edhe të fundit. Se edhe mos më pëlqohë shumë ajo letra, në fakt se një të shpi e re, qift i ri, t'i dhërosh letër banjo, e kur shumë bukur i dhërosh një të nxerë. E qoj mua beti në banjo, direkt. Mos nuk ka besi... Do është ta, ajo s'ka besi fajet e mardhenja e... E Albertus me Ernesti në muzika dhëruar atë që... Që a që jeni të të shërbysë. O, që jemi tante! I kemi shok! Unë dhe Megi kemi shumë kimi. Do me thënë kemi pasu që ditën e parë dhe argëtojemi shumë e njëra tjetërën. Normalisht kemi dhe nato për plasje tona, por përgjithsisht e kalëm shumë mirë.